është fat i madh që në këtë periudhë kohore vendin e ka qeverisë një kryeminist, çfarë është Albin Kurti, është njeri i vendimeve të mëdha, është njeri i sfida dhe njeri i cili nuk pritën mu sfidue dhe është subjekt politik në cilin jam formësua dhe jam rritë me të një forme, më bindën që të kalojnë këtë subjekt politik, në cilin, sinqerisht, jam ka ndihem shumë mirë. Opinioni publik e din që gjatë kohë kam qenë pjesë e lidhjes demokratike të Kosovës, dhe është subjekt politik në cilin jam formësua dhe jam rritë me të një forme. Mirë po rrethonat cilat u kryun me ullheqin e ati subjekti politik, e në veçan ti në nivelin lokal atje të këne, dhe unë nuk lanë hapsirë veprimi më tutje. Dhe ishin disa prej punve edhe projekte me cilat une pata punu shumë bashkë me shokë, dhe cilat na afrun shumë me lëvizjen dhe vendosje. Po një kosisht edhe menajimi u heqe e këti subjekti politik në informforme në moment caktum, po thëmë, pas një varg takimesh, konsultash, më bindën që të kalojnë këtë subjekt politik, në cilin, sinqerisht, jem ka ndihem shumë mirë, dhe në cilin në është kryu hapsirë veprimi, dhe dhenje të ideve dhe punëve dhe projekte të mira shtynë për para, dhe kjo po më bënë mundi mirë edhe po më bënë mundi komad në këtë punët edhe angazhimet cilat i kemi bo dheri tash. Unë e thëmë që është fat i madh që në këtë periudhë kohore vendin e ka qeverisë një kryeminist, çfarë është Albin Kurti, për arsye se jemi dëshmitar që është njeri i vendimeve të mëdha, është njeri i sfida dhe njeri i cili nuk pritën mu sfidue. Dhe ka tregu një qëndrushmëri të lartë në raport me problemet me cilat është ballafaqu Kosova tash e 24-5 vitet të qeverisimit. Dhe kjo qëndrushmëri e tina, kjo stabilitet, kjo koherencë e tina në probleme, dhe në këtë të presionet, qoftë presionet branshme që përbohen, qoftë presionet ndërkomtare, po prodhojnë rezultat në zgjerimin edhe forcimin e integritetit dhe sovranitetit të shtetit tonë. Prandaj, këto po i shohmi për ditë edhe jemi dëshmitarë të një punëve të mira që përbohen.